Hva som det er? Sånn. Da med bon. Ledjen dhe zbritjen e thysave. Gjdo numër, po thojmë 5, edhe pse në qëse nuk do këtë shusje thys, mund me shusje thys, thyje për një. Gjdo numër mund më shku në formë racionale pasje thys. Në qëfëse të thysat, numëri që është mbi thys, është numërusi, numëri që është në thys, është emërusi. Tashtë, po dojmë me mbledh dy thysa, me mbledh zbrit. U më njetë, operacioni është i njetë, si mbledha, si zbrita, do më honë, janë njetëra regula. Po dojmë, një e dyta plus 7 të dytat. Me nënësi, pa me mujtë min mbledhë dy thysa, do më thonë që këj emrusi do të më konë i njejtë. Në qëpë se emrusi nuk është i njejtë, atër është një procedur tjetër me zgjerimin e thysës, do të më bo me një emrus të përbashët. Po njëherë përbojmë do më thonë qëtë metodë. Në të vërtet, qka i bjen kështu me kuptu? Që kjo është një gjysa. Edhe që kjo është një gjys. Do më honë është një gjysëm plus 7 gjysma. Që ta ka mundësi më mbledhë, pse se ndarësi është i njejtë. Më paskon një dyta me një tretë nuk ka mundësi më mbledhë. Po të të më brunë e mërës për bashkë. Pra, pasi emrusi është i përbashkët, shenohet 2, numrus vetëm mlidhen, shkuhet ne, plus 7, 8, 3 për 2, 4. 4 nuk është thys, po mujmë me shku 4 3 për ne, nuk ka nevër probleme. Një të punë, e një të vlerë edhe për zbritën, në që se thëjmë, 3, të katërtat, minus një e katërtat, është. Pasi që emrusi është i njëjtë, emrusi përshkruhet, numërus i parë 3, shenja minus një. 3 minus një është 2, thyje për 4. Në qovë se edhe numërusi, edhe emërusi, jënë të plët pjestushëm me një numër, atë e bëth thjeshtimi i thysën. Do më honë, edhe numërusin edhe emërusin e pjestoj me 2. 202, 1, 402, 204, 2. Do më honë, 1 e 2. Kjo është saj paket mbledhjes edhe zbritjes së thysave në qovë se emrusi është i përbashkët. Po në qovë se emrusi nuk është përbashkët, qysh është metoda, qysh mund mi mbledh ose mi zbrit. Për shembull, 1 e treta plus 2 të pesta të thujmë. Për marrë një amani hadë ma të thjesht që mos me bo të kompliku me gjasht, një të gjashtë. Oshtë një mënyrë qësh gjindët emrusi për bashkë. Për shemë, emrusi për 3 edhe për 6. Emrusi për 3 edhe për 6, mas pari, gjemë nërë mëra me cilë plët pjestuhot numëri 3, përshamu 3 pjestuhot me 3. 3 është 1, 3 është 2. Në që se kemë rritë e njëshe, atër me këtë shprejhe, me këto u krymë. Tash do të vetëm edhe që 2 me përmjeshtë. Tash 2 me 7 pjët pjestuhot me 2, 2 është 1. Kër i kemë përmë një e një, tash mujë me pasë edhe ma shumë shprejhe, ma shumë tema, atër, që është
E mu si për bashkë për shto dyat, atër vetëm i shumëzonë. 3 herë 2, 3 herë 2 është 6. Pra, 3 herë 2 është 6, e vru si për bashkë është, po thuj, 6. Tash, për me desht, që esenca është këtu, plus 1 thuj e për 6. Ky është 6, këti nuk i nevoj shka me bo, se kjo është këtu është 6. Tash, regula është kështu. Dohet, me qka dohet me shumëzu, ose me pjestu, ose me treshe, për me punë në gjashe. Do më thonë, 3 herë sa bëj gjashe? 3 herë 2. 3 herë 2, gjashe, po, në matematikë, në ekuacione, në barazime, është në regullë, nuk gëzën me prish baraz pjeshen. Qëka do më thonë, në qëfë se ti e ke shumëzu e mënusin me 2, atër dohet me shumëzu edhe në mënusin me 2, për dryshe se ti tëne e ke prish. Kjo është i bjën shqip, sukur kërë ki një peshore, edhe shenja barazimit është kërë është në kujibër. Këtu ki i pesh, këtu ki i pesh. Në qëfë se njërës anë i shton ma shumë pes, është në pak, nësë anës tjetër nuk i shton, atër e ke prish baraz peshen, edhe, tash, në qëfë se ti ishtën vetëm kësaj pusht, do më honë e ke prisht speshen e kësaj ekulibrin e këpjën e ekuacionet. Pra, 3 herë 2, 6, edhe 2 herë 1, 2. Pra, 2 të 6-tat plus 1 e 6-tat. Masi e prunëm në thys në mësë përpasht, atër kjo përshkuve 6-i, edhe 2 plus 1, 2 plus 1 është 3, 3 thyrë për 6. Tash, 3 thyrë për 6, zakonisht e këshyrën a është, a ka mundësi me thjeshtu këtë thyrës. Pra, 3 është i plëtpresushu me 3, po edhe 3 është i plëtpresushu me 3, po 3 është i plëtpresushu me 6. Kështë që e pjestujem edhe në artë dhe poshtë me 3, 3 në 3 shkën një herë, 3 në 6 shkën 2 herë. Pra, 1 treta plus 1 gjashta është 1 dyta. Njëta vjen edhe për operacionin e zbritjes, në qëfë se ke ma shumë thysa plus minus, atëherë, po ndonjëherë, tash më kujtu kjo, për shemëll 5 të dytat minus 2. 5 të dytat minus 2, tash e panë është thys e dyta, po do këpësu se i vjo thysa dhekë. Po qdo numër i plot mund më shku si numër racional. Do më honë qështë tash ma herë, e shku thyje për ne. Se nuk e prish, do më honë kur gjallë përver ndësh para shenë ndësh anë. Tash, e mërës i përbash për dësh edhe për nesh, është dyshi. Pse është dyshi, e përte nuk është nishi. Se dyshi nuk mund me hinë nesh. Dyshi do më honë nishi është maj vogël se dy. Ose shkam me qëta metode që e thash dë një, po do më honë tash. Kjo pjesa jetë njerë pa përshu 5 të dytat minus. Tash, dohet me pru në mërusin që e mërusin me bo 2 këtu. Tash, një herë sa bëjnë 2, të mërë një herë 2, një herë 2 bëjnë 2. Pasi që e mërusin e kemë shumëzu me 2, dohet me shumëzu edhe në mërusin për me rujtë baras peshen që dhamë pak ma herë. 2 herë 2 është 4. Pra, tash, kër i kemë pru në mërusin për bashkë, atër e mërusin përshkruhet numrat e mërusin, në mërusin, vetëm mdjelën ose zbritën barësi shpej shenës e kemë. Për shemë 5 minus 4, 5 minus 4 është 1 të 2. Pra, 5 të 2 të minus 2 është 1 dyta. Kjo është regullat e mbledhjes edhe zbritjes. Ju falënderit për vëmendjen. Përshëndetje.